në tonë që do të lidhemi drejt për drejt Gentiana Gashi, përshëndetje e Genta. A e larguar të gjitha barikadat nga vendi? Mirë mbrëma Eli për ty dhe për të gjithë ata që po na ndjekin. Po ju flasim nga lagja e Bosnjakëve në veri të Mitrovicës, ku ka mbetur vetëm një automjet pa u tërhequr, derisa automjetet e tjera të cilat kanë qenë këtu si barikada të vendosura, kanë filluar të tërhiqen qysh nga ora 17. Konkretisht në këtë orë është tërhequr një automjet, derisa në orën 17:30 ishte tërhequr automjeti tjetër. Pas disa tentimeve paraprakisht disa orë më parë nga disa persona që kishin lëvizur në këtë pjesë. Ndërkat që ky automjet vazhdon të jetë këtu, nga jo çka kemi kuptuar, si pasoj e disa problemeve teknike. Ku vlen të theksohet që në këto momente nuk është prezenca e KFOR-it apo e ULEX-it, edhe pse para disa orësh të njëjtit kanë qenë këtu, ndërkat që disa minuta më parë një makine karabinierit vetëm sa bëri një patrull në këtë pjesë. Ndërkat që këtu në këtë pjesë apo qëndrojmë ne kjo zonë, ka mbetur vetëm një trak e rrugës për të kaluar, ku mund të themi që automjetet po kanë mjaft vështërsi ta bëjnë, pasi që mediat pak më parë ishin edhe prezente, automjeteve ju vështërsua qarkullimi dhe krijonte, le të themi, hapësirë shumë të ngushtë. Ndërkat që kjo blokat këtu në lagjën e Bosnjakëve ishte vendosur disa ditë më parë dhe ka qenë e vetëmja blokat që ishte vendosur konkretisht në një qytet brenda një qyteti. Derisa në magistralet e tjera, si që ka qenë në Rudar, në Qabër dhe në pikën kufitare në Mërdar, ato kanë qenë pjesa më rurale. Vlen të theksohet që në Rudar largimi i barikadave ka filluar të tërhiqet qysh nga ora 15 dhe diku largimi tyre kishte zgjat tu rreth një ore. Ndërkaq ne kemi arritur të kuptojmë se ajo pjesë është liruar dhe rruga për automjete është bërë e çarkullueshme. Po ashtu në Merdare, kjo pikë kalimi kufitar me Serbinë, dy ditë më parë ishte vendosur një barikadë në pjesën e Serbisë. Nga ajo çka është raportuar në sot në mëngjes, barikada është tërhequr dhe policia e Kosovës ka njoftuar se edhe pikë kalimi kufitar është hapur. Po ashtu ka pasur reagime lidhur me këto zhvillime. Kryeministri i Kosovës konkretisht ka reaguar dhe i ka komentuar ngjarjet e ditëve të fundit, duke thënë se vetëm se kishim paralajmëruar që është çështje orësh largimi i barikadave, derisa ka theksuar se vetë kanë qenë serbët që i kanë vendosur dhe vetë janë detyruar të tërheqin barikadat. Kujtojmë që largimi i barikadave ka ardhur si pasoj e vendimit të autoriteteve të sigurisë këtu në Kosovë për dërgimin në arrest të shtëpiak të ish pjestarit policor të Kosovës dhe Jan Pantic. Ky vendim konkretisht në fakt vendimi për tërheqin e barikadave u vendos në mbrëmje të së mërkurës Vučić në fshatin Rashk u vendos me serbët e Kosovës dhe morën vendim për largimin e tërheqeve pasi që Dejan Pantic ishte vendosur arrest shtëpiak. Ndërkat që ne do të qëndrojmë edhe për disa kohë këtu dhe do t'ju mbajmë të informuar me informacionet dhe me zhvillimet të tjera. Eli? Faleminderit shumë Gentiana për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Nisja e largimit të barrikadave është mirëpritur.